Alba Astore. Për të ndjekur historitë më të reja, bëjeni kanalin subscribe. Përshëndetje. Desha të ndaj një histori që më ndodhe gjatë pushimeve në plazh. Unë nuk mund të besoj më në vajzat të cilat i takoj gjatë pushimeve verore. Gjatë muajit të kaluar, unë kam takuar një vajzë shumë të bukur në plazh. Dhe më pas kemi bërë edhe atë punën brenda në ujë. Por ajo, doli zgjidhja ime e gabuar. Pasi ajo më kishte caktuar mua për të më marrur në grupin e saj. E gjithë ngjarja filloi këto. Derisa unë përshëtitesha me bukuroshe në plazh, dikosh nga shokët e saj më kishte marrur për të folen, me të gjitha paratë e mia. Në hotelin tem, unë përfundova pa asnjë qindar. Unë jam 20 vjeqar, dhe sa isha në shkollë, një grup shokësh mëftuan që të shkoja në pushime në Spanjë. Mendova se do ishte një eksperiencë e shkëlqyer për argëtem. Ne vendasëm dhe shkuam. Kemi pipije, u hartuam dhe me vajzat në baret e lokaleve. Ne kishim pirë pije të ndryshme. Kur pam se një vajzë erdhe në drejtim tonin për të kërcyer me mua. Ajo dukej se ishte rreth moshës time, dhe sinjalet ishin të qartë. Kështu që unë fillova të bisedoj me të. Pasi ajo dukej se ishte shumë miqësore. Ne kërcyem, biseduam aq shumë, sa gjërat dukej se po shkani mirë. Kur njerëzit filluan të shkojnë në shtëpe, ajo më pyeti nëse unë do të shkoja me ta në anën tjetër të hotelit turistik, ku ajo po qëndrante. Mirë po rrugës, ajo ndërroi mendje, dhe tani nuk donte të shkonte në hotel për në plazh. Unë u befasova kur ajo më sugjeroi që të esnim së bashku në plazh. Pasi si shtua vetë, ajo do të ndjehet vërtet e veçantë.
dhe on i besova asaj. Ishte një natë e bukur dhe e freskët. Ne u pothëm dhe ushtrim në plazh së bashku. Pas një kohë, filluam ta kryenim atë punën në shtratet e plazhit. Më pas e shtriva edhe në rënë. Ajo ishte magjike, deri në momentin ku shokët e saj më marrën për të folin tem dhe ekan. Së bashku me ta, vrapoi edhe vajza që po e kryente atë punën me mua. Ajo u largua në arsir dhe on nuk e pash ma. Tanë jam i bindur se gjithë kjo loj dashurie në plash ishte vetëm sa për të më marrë për të folin tem me para. Por ishtë vëdeshmja më ndodhe edhe të nesërmën. Dola të shëtis vetëm rrët plazhit. Kur takova vajzën, pa asgjën në trup. Dhe pyeta se çfarë kishte ndodhur. Dhe më tha që shokët e kishin lënë në këtë gjendje. Mirë u ula me ta të bisedaja. Por, duke biseduar, prapareten ta kryerim atë punën. Por këtë herë më ndryshe, sepse unë i kërkova ta bënim atë punën brenda në detë. Dhe ajo planoi. U futëm në detë dhe ajo mu ofrua, filluam të putheshim. Dhe më pas, a i ngriti këmbët të beli e. Dhe on fillova t'ja fos nga dal shkopin të. Ajo breste. Edhe pse ndëgjuhi shumë. Por i pëlqente shumë shkopi e. Dhe mua po ashto zoku i saj i ngushtë. Që ma shtrëngon të shkopin sa herë e fosja brenda. Më pas, ashtu vazhduam për disa minuta. Deri në momentin, kur ndoja të nxirja lëngun tem të bardhë. Dhe dalëm afër plazhit. Dhe unë fillova të nxjerr lëngun dhe ajo të lëpinte pa ndalem. Por, nëse doni të vazhdoj historinë deri në fund, bëje një video live. Ndërsa, nëse nuk doni të vazhdoj, atëherë bëjeni subscribe. Faleminderit që na ndaqët.